Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, sonte do të flasim për Tiranën. Është kaluar buxheti i kryeqytetit, padyshim në interesin të gjithë publikut janë çështjet që lidhen me buxhetin e Tiranës, me Bashkinë e Tiranës, por sidomos me projektet që janë planifikuar vitin 2018 nga Bashkia e Tiranës. Ka kaluar buxheti, politikisht ka patur le të themi gjëra interesante, sepse pavarësisht se PD dhe LSI nuk kanë marrë pjesë në votim dhe në seancë, disa këshilltarë të LSI-s kanë votuar pro buxhetit, duke çuar në 32 numrin e atyre që i kanë dhënë vot besim Erion Veliet në lidhje me projektet për bashkinë për vitin 2018. Unë kam të ftuar në kryetaren e Bashkisë së Tiranës, zotin Mazniku. Mirëmbrëma zotin Mazniku, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, shkënaqësisht. Do doja ta nisnim pikërisht me projektet e mëdha. Ne kemi edhe një video që do doja nga regjia ta shikonim, është video e Unazës së re, Unaza e madhe. Ne themi një pjesë e saj nga Tegu në një zonë tjetër, është sa kilometra, janë rreth 4 kilometra të ndërtuar dhe rreth 3.7. Kur do hapet për qytetarët? Segmenti nga Tegu deri tek pika që quhet nifet në gjuhën e përditshme si zonë helikopterëve, hapet shumë shpejt, besoj në çështje javësh, ndërkohë që vijojnë punimet për segmentin tjetër që lidh pikën e helikopterëve deri tek praktikisht zona e maternitetit të ri, dhe lidh në një krah pjesën lindore të qytetit me Unazën e re. Që do të thotë kemi një deadline ose një afat final të gjithë Unazës? E gjithë Unaza është një ushtrim pak më i madh, por segmenti i cili lidh maternitetin e ri me urën e Shkozës, pastaj nga ura e Shkozës tek Tegu dhe pjesa elementi tjerë që është i lidhur deri tek Shqiponja, ne besojmë që të mbarojë deri në pranverën e vitit 2019. Pra deri në 2019, jo 18. Pra për një vit e gjysmë pak a shumë ne kemi i bie që kjo është rreth 45% e Unazës. 45% që do jetë gati kur të filloj dhe kur nxehet dhe fushata, besoj. Jo, është koha kur mbaron projekti, në fakt s'ka të bëjë me fushatë. Nuk ka të bëjë me fushatë. Megjithatë, kemi projekte të tjera madhore, Mazniku? Padyshim, buxheti ka një set projekte madhore. Projekti më i madh i cili fillon në implementimin këtë vit është projekti i shkollave të reja, projekti i cili shef ndërtimin e 17 shkollave të reja dhe një projekt i cili do të zgjidhë në këtë mënyrë përfundimtare problemin e shkollave në 2 turne në qytetin e Tiranës. Një projekt për cilin është punuar gjatë gjithë viteve të fundit për gjithë studimin e vizibilitetit, mekanizmin se si do të funksionojë dhe si vjet nis zbatimi i tij dhe gjithashtu ne besojmë që brenda vitit do kemi mundësi të kemi shkollat e para të mbaruara. Në mënyrë që gjithë historia e tmerrshme me shkollat në 2 turne të mbarojë. Gjithashtu, ne fillojmë si vjetë punën intensive. Mbetemi pak tek shkollat, me le të themi formulën PPP, pra partneritet publik-privat, po ndërtohen të 17 shkollat, apo ka shkolla që janë në vazhdim totale të bashkisë? Analiza jonë tregon që qyteti ka nevojë për të paktën 21 shkolla, në mënyrë që ne të kishim mundësi të largoheshim në mënyrë tërësore nga shkollat në 2 turne. Është bërë një analizë detajuar në të cilin vend duhen shkolla, sa klasa duhet kishin cilë për shkollave. Bashkia gjatë këtyre 2 viteve, ndryshe nga shumë vite më parë, ka zbatuar tashmë 4 shkolla të reja, që janë ndërtuar nga fillimi. 3 prej tyre janë hapur tashmë, shkolla Xhasim është hapur, shkolla Betim Muço është hapur, shkolla Ardian Klosi është hapur, është në fazë të avancuar punimesh, shkolla Kosova, duke bërë kështu që 4 shkolla të reja t'i jepin qytetit. Gjithashtu, pjesa e dytë është 17 shkolla të tjera që ndërtohen nëpërmjet konceptit të partneritetit publik-privat. Çfarë do thotë kjo? Praktikisht, ne do t'i kërkojmë nëpërmjet një thirrje që është hapur tashmë, është bërë publike, aktorëve privat, të cilët të aplikojnë dhe të ndërtojnë shkollat me financimin e tyre, pra jo me financimin e bashkisë, po me fondet e tyre, dhe më pas bashkia do t'i pagojë ato për një periudhë 7 vjeçare. Dhe më pas në krye të 7 vjetë kur të bëri gjithë pagesa, shkolla do të bëhet dhe nga pikëvërstimi dokumentar e bashkisë. Kjo na jep mundësinë që pra deri në 7 vite se privati mund ta ndërtojë për një vit. Për një vit ne marrim që në momentin ne fillojmë të pagojmë në momentin që ne marrim shkollën. Është pak a shumë për njerëzit që e dinë procesin. Nga ai që ndërton shkolla apo është tërësisht në administrimin e bashkisë. Pra gjëja që ndodh është pak a shumë ashtu sikur qytetarët që mund ta kenë bërë si ushtrim kanë blerë një makinë që quhet me leasing. Në thelb ti e merr makinën në qytetin e parë, por makina në lejen e qarkullimit thotë që është e bankës, por ti i pagon lekët për një periudhë 4 apo 5 vjeçare dhe në krye të 4-5 vjetë kur ke bërë gjithë pagesën, makina bëhet e jotja. Një mekanizëm të ngjashëm
po synojmë për të bërë me shkollat, në mënyrë që nëse ne kemi mundësi të bëjmë 2 shkolla në vit, do thotë që gjithë shkollat që na duheshin mund të bënin për 20 vjet. Por sa i përket terreneve janë përcaktuara? Terrenet janë përcaktuar në studimin e cili është bërë publik, i cili është bërë publik, terrenet janë të qarta. Studimi i vizit cakton në mënyrë të qartë llojin e shkollës, madhësinë e shkollës, vendodhjen e saj, zonës si shërben, se si e zgjidh problemin në atë zonë, pra është një dokument shumë voluminoz i bërë publik nga Bashkia e Tiranës dhe i miratuar në fakt nga Këshilli Bashkiak tashmë prej disa muajsh, i cili ka plotësisht i qartë të detajuar deri në nivelin më të vogël të mundshëm. Janë ofruar, le të themi, ndërtuesit e para apo ende? Këto do ta gjejmë në mbarim procesit. Procesi është i hapur, do të jetë i hapur, besoj unë, rreth një muaj e gjysmë në pjesa që. Po deri tani ka pasur ndonjë ofertues apo akoma? Nuk ndërtues që mund të jetë ofruar për të ndërtuar një shkollë. Aktorë të cilët kanë ardhur të vinë me lotë janë 4 apo 5 shkolla. Aktorë të cilët kanë ardhur për të interesuar për të rregjë dokumentat për të aplikuar ka pasur. Por aplikues më fillo ta marrin vesh të çështjen në fund të procesit, që është deri 35 ditë, 40 ditë. Çfarë kriteresh ka për të qenë? Kriteret janë komplekse, kërkojnë kapacitet mirë financiar të kompanisë, historik të mirë ndërtimi, historinë e cilësisë ndërtimit, çmimi me cilin do t'i ndërtojnë dhe do t'i ofrojnë atë, po dhe cilësi dhe koncepti i projektit, mënyra se si është projektuar shkolla, pra është një koncept shumë i detajuar ku ka shumë element kriteresh për. Në fakt, zotë Mazniku, të ndërtosh një shkollë është një gjë shumë e fisme, besoj do jetë nderin e çdo ndërtuesi. Megjithatë, jemi në Shqipëri ku le të themi për çdo ndërtues fitimi është parësor se sa një punë e fisme, siç është ndërtimi i shkolle. Çfarë do përfitojnë këta ndërtues? Mos përfitimet e tyre janë më të mëdha se sa. Dgjoj, kjo është një proces i cili është normal si në çdo proces tjetër. Edhe kur neve tenderojmë ndërtimin e një shkolle, padyshim në moment që një ndërtues vjen për aplikon për të ndërtuar, synon që teksa të bërë një punë publike të ketë dhe fitimin e tij për punën që ka kryer. Gjithashtu gjatë kohës që një person do të merrte një kontratë mirëmbajtje, do të kishte gjithashtu punën e tij dhe gjithashtu një fitim. Që thotë këto element, pra të ndërtimit, kosto të ndërtimit të shkollës, kosto të mirëmbajtjes të shkollës, janë bërë së bashku një paketë dhe japin mundësinë që një person ta bëjë këtë gjë dhe sigurisht që aktorët që do të aplikojnë, ashtu si në çdo punë tjetër publike, çdo rrugë, çdo kopër, shqer dhe shkollë që ndërtohet, një kompani e cila e bën këtë punë, padyshim të ketë saj. Do ketë vetëm benefit, le të themi financiar, jo që ta këmbej me një leje ndërtimi për shembull. Jo, në rastin konkret kemi nuk keni këtë lloj formule që dikush që ndërton një shkollë mund të marrë një leje ndërtimi. Nuk është fare kjo formulë, secila brenda paketa ka shumë të qartë të gjithë elementet, ka të qartë elementet e kostove, ka të qartë elementet e procesit, ka koston e paras, ka normat normale të fitimit, si në çdo punë tjetër publike, dhe brenda këtyre elementeve që janë parashikuar në thirrje, do të aplikojnë kompanitë sipas mundësive që kanë edhe eficiencës që ata kanë për të kryer punë. Mbetemi tek projektet e tjera madhore, le të themi projekt tjetër i madh, ne fillojmë gjatë këtij viti punën për pyllin orbital, i cili është një projekte më dhaja të planit urbanistik të miratuar gjatë këtij viti. Pylli orbital është një pyll i cili rrethon gjithë qytetin dhe ndan në mënyrë fizike pjesën urbane nga pjesa rurale e qytetit. Në pyllin orbital parashikohen të mbillen rreth 2 milion pemë, por në këtë projekt ne fillojmë me elementet e parë, disa prej tyre, ndoshta në një nivel të 70 deri në 100.000 pemë, pritet të mbillen gjatë vitit të parë. Projekti tjetër është projekti ku është gjurma e këtij pylli orbital? Është në plan urbanistik, është miratuar tashmë, është pjesë e planit urbanistik dhe rrethon gjithë pjesën urbane të qytetit. Dhe ndan pjesën e cila është e ndërtuar. Ju besoj kur keni bërë planin, ka probleme me ndërtime që mund të prishin apo jo për të hapur rrugën pyllit, apo është gjithçka toka është e lirë, le të themi ato? Presupozimi është në këtë zonë, aty ku është menduar në gjurmë, të ketë maksimumin e mundshëm tokës lirë, ose që pylli të ndërveprojë me ato banesa që janë tipikisht ulta në zonë. Pra është gjurmuar në mënyrë tillë që mos ketë nevojë për të ndërhyrë në prishje ose jo të paktën në shkallë të madhe. Projekti i rëndësishëm është rrjeti minimal i biçikletave, ose ai që quhet ndryshe gridi minimal ose rrjeti minimal. Synimi është për krijuar një rrjet i cili është ndërlidhur me rrugë të ndryshme, të rrugëve të biçikletave që janë fizikisht të ndara nga rrugët e tjera, për të krijuar një qytet që është më miqësor ndaj njerëzve që duan të lëvizin të biçikletë. Është studiuar në shumë qytete të botës, është vërtetuar tashmë që krijimi i një rrjeti të tillë, i cili e mundësi njerëzve që të ndërveprojnë me rrugë, me një rrjet rrugësh biçikletash,
pa ndërvepruar fizikisht me rrugët e makinave, shton në mënyrë eksponenciale njerëzit që përdorin bicikletën. To është e mundur, Mazniku, se kjo që thoni për shumë mua më pëlqen shumë jashtëzakonisht. Problemi është që ne i kemi edhe ato pak rrugë bicikletash, i kemi copa dhe ky rrjet është i mundur në Tiranë, padyshim që është, ne është bërë studimi detajuar, dhe prandaj ne kemi marrë gjithë vitin e fundit për studimi, dhe si vjet fillon fizikisht zbatimi i një studimi që është bërë për pikat në cilat kalon rrjeti dhe modalitetet që ai ka. Si vjet gjithashtu fillon puna për 2 terminalet e transportit. Terminalet e transportit janë 2 stacione të autobusave ndërurban dhe pikës së lidhjes së tyre me stacionet urban. Duke qenë se ne gjetëm një situatë tërësisht kaotike, ku gjithë autobusat që vinin nga gjithë qytetet, po dhe nga jashtë Tirane, vinin të gjithë në qendër Tiranës, kemi bërë për mënyrë të përkohshme 2 stacione autobusash, të cilat janë të përkohshëm. Njëri është në për Shqiponja ose ke Dogana që njihet ndryshe, dhe tjetri është pranë qytetit Studentit. Ndërkohë që 2 terminalet përfundimtar do janë 2 terminalet profesional bërë mirë. Njëri është në kthesën e Kamzës ose ke ai që njihet ndryshe si mbikalimi i Kaza Italias, ndërkohë që tjetri është më në veri Tiranës, aty ku lidhet rruga me Unazën e Re. Për të dhënë mundësinë që këto dy pika ose terminalet të transportit të jenë pikat fundore për linjat ndër-urbane ose ndërkombëtare, që autobuset vinë nga qytetet e tjera, nga krau lindor, apo nga Maqedonia dhe Greqia, ndalojnë në njërin prej tyre dhe aty njerëzit këmbehen dhe marrin autobusin urban. E njëjta gjë ndodh për gjithë njerëzit që vinë nga jugu apo nga veriu në kraun perëndimor të qytetit. Megjë u spostuat në atë pjesë të kryeqytetit tek Kaza Italia, le të flasim pak edhe për këtë projekt që besoj edhe ju jeni ndeshur me një zhurmë mediatike, projekti pishave. Besoj është parashikuar në buxhetin e vitit 2018. Ky ishte një parashikim i cili pjesën e tij më të madhe u bë në ndryshim buxhetit të vitit 17, por edhe në buxhetin e 2018 ka një element të vimësisë së këtij projekti. Pse u zgjodhën pishat? U diskutua çështja me detaje me botanistë që merren me çështjen e bimëve, teksa intuita e parë dhe gjykimi i parë për të mbjellë palma, unë besoj që ishte një koncept shumë interesant nga pikërishtimi estetik, sepse për të thënë vërtetën, për çdo njeri që vinte ishin impresionuese të bukura. Palmat nuk ja dolën të mbijetojnë temperaturave shumë të ulta, që kanë filluar të ndodhin në mënyrë të pazakontë në Tiranë. Që do të thotë, ne vjet patëm një temperaturë në mënyrë të pazakontë minus 14 gradë, ndërkohë që deri vjet temperatura më e ulët e regjistruar në Tiranë ka qenë në vitin 1956 minus 9.8. Që do thotë ishin temperaturë e jashtëzakonisht e ulët. Ndërkohë që pisha, për fat të mirë, është një bimë e cila i mbijeton më mirë temperaturave të ndryshme, edhe thatësirës, edhe të nxehtit, pra e ka më të gjerë. Po ka patur një mendim specialisti për çështjen e pishave? Ka pas specialistë që merren me fushën, të cilët kanë analizuar që një bimë të cila rritet më mirë në qytet janë pishat. Mjafton të themi fjalë që bie që bëhet fjalë për pisha që janë të ngjashme, pishat që kemi në bulevardin e qytetit. Bulevardin kryesor që kanë aty prej 50-60 vjetësh. Pra, do jetë e njëjta pishë pak a shumë. E njëjti lloj, po. E njëjti lloj, po për sa i përket çmimit, mos është pak i kripur zoti Mazniku, apo edhe për çmimin ka patur një grup studiuesish. Dgjoj, për secilin prej gjërave është analizuar deri në detaje, duke tentuar që të gjejmë të mesmën më të mirë të art. Patjetër që neve mund të mbyllim dhe pemë shumë të lira, të cilat më pas nuk rriten më kurrë. Patëm një rast të ngjashëm kur ne na dështeqim dardhat që ishin mbjellur në qendrën e Tiranës pas uri bë sheshi. Botanistët ekspertë që erdhën për na thanë që këto bimë nuk do të rrishin kurrë, sepse nga lloji i tyre që janë nuk mund të rriten më. Pra nuk. A ju keni hequr pemë të cilat ato që uoqit ishin mbjellë përpara dhe ishin bimë të tilla që nuk do rriteshin dot më kurrë. Dhe në vendet që janë çuar, ato janë zëvendësuar në vende të tjera, po në vende ku nuk presim që ato të rriten dhe të krijojnë kurorë të mëdha. Patjetër që ne mund të mbjellim pemë të vogla që janë të lira, por do duhet i presim 30 vjet që të rriten. Ndaj dhe zgjidhja e mesme është gjejmë një gjë e cila është e aksesueshme në çmim, pa qenë shumë e kripur, siç thatë juve,
por ama tjetë 2.5 milion euro, paktën kush e dëgjon, mbase bëhet fjalë për 3 vite, sigurisht, po prapë bëhet fjalë edhe për 7 kilometra rrugë. 7 kilometra rrugë deri ku do jenë ato? Deri tek Thesë e Kasharit. Tek Thesë e Kasharit. Mund të pyes pak për këtë segment sepse tashmë është në jurisdiksionin e bashkisë, nuk është më në jurisdiksionin e Ministrisë së Transporteve. Së shumë fakt, është ende në jurisdiksionin e Ministrisë së Transporteve. A nuk e keni Trupi i rrugës dhe kanalet anash rrugës janë në jurisdiksionin e Ministrisë së Transporteve. Pyetja ishte pikërisht për këtë, a keni menduar dhe sepse po bëhet një fenomen shumë negativ pjesa me diskutimin e Ministrisë së Transporteve. Ka një mendim specialistit se vjen përmbytja në atë zonë? Ata janë duke bërë një studim detajuar të çështjes. Ministria e Transportit është duke zbuluar të gjithë arsyet që kanë ndodhur, por unë mendoj që në nivel paraprak dhe pa hyrë në thellësi, ka të bëjë kryesisht me faktin që në mënyrë abuzive ose jo, disa për bizneseve në të dy krahët e rrugës kanë bllokuar kanalet e rrugëve. Pra, duke bërë këtë gjë, ajo ka sjellë që më pas të ngarkohet rruga. Po kjo është prapë duhet presim. Ju në fakt arritet shumë mirë kësaj radhe ta menaxhonit përmbytjen në Tiranë, fal edhe disa ndërhyrjeve. Në këtë rast qyteti i Tiranës kishte shumë vjet në cilin nuk ishte punuar në mënyrë serioze dhe gjatë gjithë vitit për çështjen e pastrimit të kolektorëve dhe për çështjen e pastrimit të dy akseve kryesore shkarkuese të qytetit. Për ta shpjeguar thjeshtësisht për qytetarët, në qytetin e Tiranës për të shkarkuar ujërat e shiut, ka një rrjet kolektorësh, tubacionesh të mëdha, të cilët mbledhin nga tubacionet më të vogla që janë anash rrugëve, e mbledhin në kolektor të mëdhej dhe më pas një pjesë e madhe e tyre shkarkohen në dy lumejt, ose në lumin e Lanës, ose në lumin e Tiranës. Të dy këto lumej, shtrat e tyre ishin të pamirëmbajtur prej shumë vitesh dhe të gjithë kolektorët ishin pa pastruar prej shumë vitesh. Silloi një punë sistematike gjatë gjithë vitit, në verë, në dimër, atëherë ndoshta edhe kur s'dukej dhe kur s'kishte shumë vëmendje publike, televizive dhe gjithë me radhë, po është bërë një punë ditë për ditë në të gjithë kolektorët e gjithë qytetit, po edhe në të dy shtratet e lumejve, u mundsua që kriza e shiut, ose momenti i shiut, megjithëse patëm volume të ngjashme shiu me vitin 2016, në cilin patëm përmbytje një pjesë qytetit, kësaj radhe qyteti kaloi pa pasur probleme madhore. Jo, rezultati ishte të dukshme. Prandaj po a bëj pyetjen, po për këtë pjesë, pra nga Kaza Italia deri tek Qave Kasharit, a jeni duke menduar për të ndërhyrë nëse siç ju thoni bizneset vogla kanë ndërtuar mbi kolektorët e kanale? Ne jemi duke mbështetur Ministrinë e Transporteve, por kjo është një çështje në cilën Ministria e Transporteve ka udhëheqjen duke qenë se ajo aks është në rrugë kombëtare. Pra nuk është në le themi vëmendjen tuaj dhe shqetësimin tuaj kjo çështje. Është shqetësimin tonë, është vëmendjen tonë, por udhëheqësinë për procesin e ka Ministria e Transporteve. Ju nuk mund të bëni ndërhyrje për prishje ndërtimesh. Ne po mbështesim në mënyrë aktive Ministrinë e Transporteve për këtë çështje. Okej. Do doja të kaloja pak tek çështja, le të themi, e aspektit social që ka Bashkia e Tiranës. Besoj prishja e shtëpive në Shkozë ka vënë në nevojë edhe një lloj ndihme që ju ja keni premtuar këtyre banorëve. Vazhdon të qëndrojë ajo ofertë që ju keni bërë për banorët që janë larguar dhe a ka patur aplikime? Po, oferta ka qenë qëndruar, fondi është miratur, ka qenë në buxhetin e bashkisë dhe është deri 2010 do të jetë sërish në 2018, që ka të bëjë me mbështetjen e të gjithë njerëzve që preken nga ky projekt për të pasur mundësi që për një periudhë 2 vjeçare të aplikojnë dhe të marrin një qira banese për shtëpinë e tyre derisa të jepet mundësia që të riajustohen në banesa alternative. Ka patur ndonjë që ka trokitur tek ju për të marrë? Ka disa aplikime, ka më pak kanë që mendonin me që do të kishte. Për të vërtetën. Pse mendoni ka pak? Janë sistemuar vetë njerëzit apo nuk si e gjykoni? Ndoshta njerëzit janë sistemuar, ndoshta kanë gjetur një zgjidhje alternative, po. Ky është një lajm i mirë për ju në sensin që s'keni nevojë të bëni banesa sociale, se me sa duket në këtë vend qytetarët vetë sistemohen. Kjo është pjesërisht e vërtetë, po e vërteta është që neve bëmë një listë me në zgabojun me 193-94 familje të mundshme, kanë aplikuar më pak se 16-17 në momentin e fundit që kam. S'kan pasur informacion, mendoni apo? Jo, secila për familje në mënyrë personale është informuar për gjën. Do doja t'ju pyesja pak për bulevardin e ri. Çfarë ka parashikon viti 2018? Do të ecit me projektin apo jo? Puna në projektin po ecën me ritme shumë të mira. Neve, siç ju e dini, gjatë muajit qershor që shkoi hapëm 500 metrat e para të bulevardit. Jemi në fazën përmbyllëse të punimeve për 520 metrat e tjerë, që thot në muajin shkurt mars do kemi mundësi të hapim dhe segmentin e dytë për të shkuar kështu në mënyrë
në mënyrë integrale deri në metrin linear 930 nga pika e nisjes, dhe më pas kanë vazhduar gjithashtu punime në mënyrë intensive për trasenë e rrugës edhe më tutje deri në pikën 1600 metra nga niveli i nga fillimi. Nga fillimi, po. 1 kilometër e gjysmë pakashëm. Po, 1.6 km. Dhe ajo pjesë do bashkohet me Unazën, ky është apo ka bashkohet me një tjetër? Në fund sheshin, në fillim punimet tani për segmentin e fundit, i cili është mbyllja ceremoniale e bulevardit me një shesh që është modern, simpatik, por është i ngjashëm në koncept me sheshin Nën Tereza. Pra të kemi 2 shesh ose 3 sheshe, le të themi që si një antipod i sheshin Nën Tereza në krahun tjetër. Pra është një shesh ceremonial i cili mbyll sheshin krahun tjetër, ndërkohë që lidhja me Unazën e re bëhet me 2 dalje shancore, jo drejt për drejt në qendër bulevardit, për të dhënë bulevardit në këtë mënyrë një mbyllje ceremoniale të ngjashme me mbylljen që ka në këtë krah me sheshin Nën Tereza. Interesante, pak më nuk e kisha dëgjuar, do ketë një shesh në fund, ë? Po, do ketë një shesh, po. Dhe ky shesh që në një farë mënyrë përfundon dhe gjithë bulevardin, kur përfundon? Ne shpresojmë që të kemi mundësi që të gjitha punimet i mbyllim brenda vitit 2018. 2018 edhe sheshin në fund? Është një ambicie e madhe? Është një ambicie e madhe, por ne besojmë që mund t'ja dalim. Në mos mund të vonojmë pak muaj, por synimi është që të ecim me këtë agjendë. Ndërkohë, përsa i përket ndërtesave për gjatë bulevardit, çfarë po ndodh? Ka aplikime? Ka parasysh është miratuar, Këshilli Bashkiak ka miratuar. Shqipëria, mos gaboj 300 apo 300 sa metra. Po është Këshilli Bashkiak ka miratuar para disa muajsh planin studimor për të zonë rreth e qark bulevardit, dhe ne do të fillojmë detajimin e këtij plani në detaje dhe zhvilluesit e mundshëm do kenë mundësi të fillojnë të aplikojnë për proceset e zhvillimore në javët në vijim. Përsa i përket çështjes që ju pyetët për ligjin që ka kaluar në posaçëm për negocimin me një kompani nga Dubai, që kërkon ndërtoj aty një kull të lartë, është proces i cili vazhdon negocimi, kryesisht i udhëhequr nga Ministria e Ekonomisë. Do të shohim si do të vijojë ai negocim për të parë si ç'ndodhet me atë projekt. Okej, pra edhe për këtë është jashtë, le të themi, jo, bashkia është e angazhuar, po është një grup negocimi i krijuar më të posaçëm nga ligji i cili negocion me kompaninë për termat që ajo kërkon të zhvillojë. Mund të pyes pak politikisht se çfarë ndodhi sot, cilët ishin ata 4 këshilltarë të LSI-s që votuan për ju? Sot ato mund ta gjeni nëpërmjet përshtypjen jo, në sensin si arritet të bindin se ne i njohim kush janë, po si arritet të bindin. Në thelb ka një set njerëzish të cilët janë votuar nga qytetarët për të parë avancimin e punëve të qytetit. Për sa kohë që bashkia, unë besoj që në maksimumin e saj, si asnjëherë tjetër në historinë e bashkisë, pak në këtyre 6 viteve të fundit, është treguar e drejtë me këshilltarët, duke i përfshirë në procesin e diskutimit për buxhetin, duke përfshirë qytetarët njësi për njësi për buxhetin, duke bërë një buxhet i cili është i jashtëzakonshëm për bashkinë, duke zbatuar me korrektësi atë buxhet nëpërmjet zbatimit të punëve publike. Atëherë unë besoj sot që problemi nuk qëndron, ose çudia nuk do të qëndrojë ke këshilltarët që vendosën që me votën e tyre të shtyjnë përpara punën të bashkisë, por ke ata 26-27 cilët vendosën mos jenë aty sot për të parë avancimin e punëve të bashkisë. Zakonisht opozita gjithnjë votojnë kundër, nuk është ndonjë hata e madhe, edhe ata mund të ishin edhe nuk është hataja fare tek votimi kundër. Hataja në fakt është për të vënë gjëmën tek fakti që nuk e sjellin në forumin e qytetit shqetësimin e votuesve tyre. Pra, përsa kohë që njerëzit kanë votuar, pjesë e arsyes që ato të vinë, ta thonë aty shqetësimin e tyre, ta thonë aty dhe kundërshtitjet e tyre, thonë aty dhe çfarë të donin të ishte më mirë për buxhetin. Diskutojmë me gjasa ka ndodhur jo një herë, por ka ndodhur në mënyrë të vazhdueshme që ky administrat, ky kryetar bashkie ka dëgjuar shpesh opozitën ku ka pas sugjerime konstruktive. Çfarë ndodhi? Kjo është pyetje e bëni atyre, por besoj që gjëja që është ju nuk kishit përfshirë paketën fiskale, qëndron ky argument i tyre? Ato kanë ardhur në mënyrë sistematike në mbledhjet e komisioneve që ditëve të fundit. Kishin sjell një listë me diskutant. Pra, kanë qenë mbledhjen e kryetarëve të komisioneve, kanë sjell listën me diskutant kush do fliste për buxhetin, që thotë deri sot në mëngjes, deri kur filloi fakt mbledhja,
nuk ishte asnjë arsye pse ato të mos ishin aty dhe as nuk kishin shprehur një arsye për të mos qenë aty. Kam përshtypjen se sot mosardhja në Këshill i lën njoll turpi atyre më shumë se sa me ne, se qytetarët e shprehen vullnetin e tyre me votuesët e tyre, të cilët si kanë votuar kryesisht që të rinë kafeve. Katër këshilltarët e LSI-s ju bashkuan sot, do të jenë pjesë permanente e grupit tuaj këtë tutje apo ka qenë një votim thjesht për këtë herë? Një pjesë e njerëzve të cilët kanë votuar sot, të cilët më pas i kanë më përpara kanë qenë pjesë e grupit të Lëvizjes Socialiste për Integrim, kanë shprehur tashmë se ky nuk është votimi i parë, është votimi i disa që ato kanë votuar me grupin e Partisë Socialiste, me majorancën, dhe ne shpresojmë dhe besojmë që ato të mbeten pjesë e këtij grupi për të votuar më rrëvijueshme për vazhdimin e ndryshimit të rinjësor të qytetit. Pra, oferta nga ana juaj ka qenë që t'i bashkohen grupit. Patjetër. Dhe deri tani ka ndonjë përgjigje apo thjesht vota sot tregon diçka? Unë besoj që në mënyrë të vijshme për disa mbledhje kemi treguar që Këshilli Bashkiak ka një majorancë e cila mbështet kryetarin për objektivat që ka për zhvillimin e qytetit. Zotë Mazniku, largimi disa administratorëve të LSI-s besoj mund ta ketë vënë në siklet, le të themi, marrëdhënien tuaj me LSI-n në Këshillin Bashkiak. Është ky problem sot mes dy partive në Këshillin Bashkiak? Lëvizja Socialiste për Integrim në mënyrë të njëanshme deklaroi vetë disa javë ose ndoshta disa muaj më parë, që pavarësisht që marrëdhënia me bashkinë ishte ndryshme nga ajo që kishin me qeverinë qendrore, zgjodhi që dhe në rastin e bashkisë dalin në opozitë, por rrjedhoi antarët e administratorët që janë emërime politike dhe sipas ligjit janë emërime të njerëz të emëruar nga kryetari i bashkisë si pjesë e një dhe marrëveshje tërësore politike. Ishte më se normale që ata njerëz pavarësisht performancës tyre, për cilën dhe kryetari ka thënë që në thelb të 24 administratorët e bashkisë kanë punuar si një skuadër pa parë ngjyrat politike, por në momentin që kishin një vendim të tillë nga Lëvizja Socialiste për Integrim, atëherë ishte më së normali që dhe administratorët largoheshin. Kjo do të thotë që këto largime janë vetëm në nivel administratorësh apo edhe më poshtë, zotë Mazniku, përsa i përket faktit që ju thoni që LSI tashmë e konsideron veten në opozitë në bashki. Këto janë largime të cilat janë me gjithë emërimet politike. Do të gjithë emërimet politike që Lëvizja Socialiste për Integrim ka pasur, që janë emërimet nivelit politik, tashmë nuk janë më në bashki. Kemi një numër sa janë larguar nga LSI apo nuk mund të... Kam përshtypjen që janë qenë gjitha publike, në administratorët, në kryetarja. E qartë. Kurse përsa i përket ndryshimeve në bazë, ka ndryshime? Nuk ka emërimet... Në bazë, në sensin, kërkoj ndjesë, në sensin e niveli më të ulët punojësish në bashki. Niveli më të ulët punojës janë njerëz cilët janë pjesë e aparateve teknike, cilët merren punë në bazë të aftësisë tyre, në bazë lidhjeve politike, ndaj dhe këto lidhen vetëm me emërimet politike në thelb. Mund t'ju pyes pak përsa i përket dy momenteve që unë kam dashur të veçoj. Së pari me këtë Tiranë të stërmadhme, besoj është një përvojë mirë tani, është gati një vit e gjysmë, mos gaboj nga ligji, nga miratimi i ligjit dhe për le të themi për territorin. Si ju duket, është pak e vështirë të menaxhohet edhe ashtë mos ndoshta duaj një rregullim pak më i shkurtër ose më pak i vogël, më pak i madh? Unë besoj që e kundërta është vërtet. Rasti i Tiranës tregon që në njësitë administrative të Tiranës është bërë gjatë këtyre 2 viteve më shumë se që ndoshta është bërë në 10 apo 12 vjet të bëra së bashku më parë. Pasi administrate të këtij niveli jep mundësinë që ne të përqendrojmë investimet, të cilat njësitë vetë nuk i bërin dot kurrë. Rasti tipik është rruga për Krab, e cila u investua nga Bashkia e Tiranës, e cila nga komuna Krab nuk mund të bëjë kurrë, sepse saç ka kushtuar rruga, për Krab ishte buxheti i 2 viteve të bashkët të bashkisë të komunës Krab. Që do thotë në tërësinë e saj investimet publike të përqendruara të mëdha, por edhe ushtrimet të mëdha siç është pastrimi i përqendruar, mirëmbajtja e përqendruar, gjelbrimi i përqendruar, ofrimi i shërbimit të çerdheve kopshte në mënyrë të përqendruar, sjell në fakt shërbime më eficiente për qytetarët e kësaj zone. Ju a bëj këtë pyetje, zotë Mazniku, sepse ka le të themi në një negociat mundshëm që nesër mund të ketë PS dhe PD për reformën territoriale, është pjesë e diskutimit edhe një le të themi një ngushtim i hapësirës së kryeqytetit. Ju si bashki do ta kundërshtonit këtë nëse do të ngrihet si çështje? Unë besoj që
për këdo nga pikëvështrimi paktën konceptual. Sidomos zona rurale, them që janë shumë larg Tiranës. Unë besoj që nga pikëvështrimi konceptual, dhe unë kam shprehur këtë gjatë kohës që bëj reformën legislative, unë mendoj që 61 është një numër i madh. Ne në fakt duhet shkojmë një numër më të vogël, 33, 34, 35 bashki për gjithë Shqipërinë. Sepse kjo krijon mjaftueshëm madhësi në mënyrë që të kemi përqendrime të investimeve, por edhe pasis administratave eficiente. Njësitë më të vogla administrative nuk kanë dot as buxhete, as stafe, as mjete, as struktura administrative të mëdha e mjaftueshëm për të shërbyer siç duhet qytetarëve. Ndaj nuk besoj që në këtë pikë arritja ke 61-shi ka qenë një fitore e madhe për pushtetin lokal shqiptar. Dhe unë mendoj që kjo duhet shkoj edhe më tej, jo të kthehemi mbrapsht. Po, unë besoj që 61-shi është një numër i cili do bëj për shumë Tirana, do shkonte ku mund të shkonte Tirana, do shkonte Jo, Tirana është mjaftueshëm e madhe, po ka bashki Tirana në nivel qytete që mund të ishin shumë kollaj 2-3 bashkë. A është një ide që qarkullon edhe më lart në Partinë Socialiste? Jo, kam përshtypjen kjo është një çështje e cila nuk është një agjendë, pjesë e agjendës politike, kam përshtypjen që arritja e reformës administrative gjatë 2 viteve të shkuara ka qenë një ndër arritjet më të mëdha dhe më të dobishme të mandatit parë të qeverisë Partisë Socialiste. Zoti Mazniku, do doja t'ju pyesje pak edhe politikisht, si po e përjetonin këtë situatë dhe a i trembeni faktit që opozita mund të nisë protestat në këtë vend? Unë besoj që në nivel politik, ashtu si u vërtetua sot në Këshillin Bashkiak, po ashtu dhe siç u pa disa ditë përpara në parlament, qytetarët mund shohin qartësisht dy modele. Një model i cili në mënyrë konstante në gjithë pranverën e vitit 2016-2017 para zgjedhjeve, po dhe tani angazhohej në mënyrë aktive në mënyrë që gjërat të ndodhin. Pra të ndodhte reforma drejtësi, në rastin e bashkisë, kaloi buxheti i bashkisë. Para një viti e gjysmë të bëhej kënd i Loreve, të bëhej sheshi Skënderbej. Pra është një grup njerëzish që është Partia Socialiste në krye, që do që gjërat të bëhen, të ndodhin. Dhe ka qenë një grup i cili ka ndenjur gjithmonë me frenadore në nivel destruktiv, të mos bëhet reforma drejtësi, të mos bëhet kënd i Lorave, të shkojmë ta prishim gardhin, të mos kaloj buxheti, të mos zgjidhet prokurori, siç pam para sa ditësh. Dhe kjo është një gjë që qytetarët shqiptar e lexojnë. Qytetarët shqiptar e din qartësisht kush janë njerëzit që bëjnë gjëra, jo absolutisht. Shpesh jeni dhe le të themi bëni dhe thirrje para protestave që mos dëmtoni, mos bëni pis. Unë besoj shumë fort që demokracinë e bëjnë bukur opinionet ndryshme të shprehura në mënyrë aktive. Dhe nga historiku i jetës time, ne vim nga një grupe që e kemi qeft faktin që të ketë protesta. Pra të pasurit protesta është një gjë e mirë në qytet. Por ama nga ana tjetër njerëzit të bëjnë protesta duke qenë të ndërgjegjshëm për faktin që protesta bëhet në shtëpinë e tyre, që është shtëpia jone e përbashkët. Që thotë, nëse kanë mundësi të bëjnë protestë dhe të lejnë qytetin po aq të pasur se jetën, atëherë le të bëjnë protestë çdo ditë vitit. Në qoftë se është mos e normale e drejtë demokratike dhe ta shpërngjen. Në momentin që bëjnë protesta dhe pas bëjnë protesta sjellin gjithë farët e lule diellit, gjithë qeset e patatinave dhe moltove, shkojnë dhe urinojnë poshurave, prishin pemët, shkulin pllakat, atëherë nuk kemi të bëjmë një sjellje civile. Në atë moment kemi të bëjmë një sjellje jo civile, të cilën duhet ta gjykojmë gjithë bashkë, jo vetëm ne, po edhe media dhe publiku gjithë bashkë, dhe patjetër të marrim masë të duar që kjo mos ndodh. Zoti Mazniku, pyetja e fundit ja kanë bërë dhe kryetari i bashkisë në fakt dhe lihet të pyetje, pse nuk ka më mjaft sot? Një pyetje që lidhet me shoqërinë civile, një shoqëri civile apatike, apo besoni që gjërat janë kaq mirë në këtë vend sa nuk ka vend për protestuar? Jo, padyshim që gjërat në Shqipëri nuk janë. Kur them mjaft, e kam fjalën tek shpirti i protestës, nuk referohem. Gjërat padyshim në Shqipëri që nuk janë Suedi, ku po madje edhe në Suedi ka një nevojë që njerëzit protestojnë, ka të bëj, besoj më shumë se sa me apatin, ka të bëj me faktin që interlokutorët dhe nivel lokal dhe nivel qendror kanë qenë gatshëm ta dëgjojnë aktorët shoqërisë civile. Pra kur aktorët shoqërisë civile kanë pasur diçka për të thënë, kanë pas një aktor i cili nga krau tjetër dëgjon.
protestat dhe lëvizjet e qëndrueshme ndërtohen atëherë kur interlokutori vendimarrës është një aktor i cili nuk dëgjon. Në atë moment ti ke nevojë të bësh protestë një herë, dy herë, tre herë, katër herë, pesë herë. Nëse në momentin e parë që ti ngre zërin, ke një aktor që dëgjon, atëherë padyshim që diskutimi bëhet primar dhe negocimi bëhet primar dhe protesta bëhet sekondare. Protesta nuk është qëllim vetvete. Të mirë aktualisht. Por unë besoj që kjo është një ndër faktorët që luan rol. Megjithatë, ndoshta ka nevojë dhe kolegët tuaj nga opozita ose le të themi ata që drejtojnë opozitën të mësojnë nga ju në mënyrën se si ju protestonit? Ishit më të zotë në mënyrën se si protestonit? Unë s'besoj se është çështje zotësie, unë besoj në thelb që është çështje kauze. Unë besoj që njerëzit besojnë në kauza drejta dhe kur ka kauza drejta njerëzit i ndjekin apo i besojnë ato. Nëse s'ka kauza drejta përfundon si ai diskutimi para pak ditëve në parlament ku dikush shiste fshekzjale, dikush gjunte në këpucë edhe 3 njerëz bërtitëshin për jashtë. Kryetaria e LSI-s gjuan në këpucë. Çon si ka njerëz aty brenda. Njerëz, okay. Mirë, faleminderit zoti Mazniku, ishte kënaqësi që ju kisha në 45 minuta. Nderuar teleshikues, kemi ardhur në fund të emisionit, jemi munduar të kuptojmë diçka nga projektet e bashkisë për vitin 2018 me idenë që në vitin tjetër padyshim të ndalemi më gjerë në këto projekte. Unë ju falenderoj që na ndoqët, natë e mirë dhe mirupafshim.